Me premtimin se gjatë mandatit të tretë do të ndërhyet në çdo rrugicë të kryeqytetit, Bashkia e Tiranës asfaltoi edhe rrugën Mihal Grameno, e cila do të pajiset me ndriçim dhe sinjalistik rrugore. Gjatë inspektimit të punimeve, kryebashkiaku Erion Veliaj u shpreh se ndërhyrja në rrugët e Tiranës do të vijojë gjatë gjithë gushtit. Momentin që nga qendra e Tiranës deri në periferi, ti ke të njëjtin asfalt, këmba nuk të prek në baltën pluhur dhe ke të njëjtin ndriçim, do thotë që ja kemi arritur që Tiranë të trajtojmë me dinjë respekt dhe dinjitet dhe cilësi, si në qendër dhe në periferi. Velia e renditje edhe njësër projektesh të tjera për Tiranën, për të cilat po punohet gjatë ditëve të verës. Janë disa kantiere që i kemi sot në qendër. Gjithë kantieri i rrugës George Bush, gjithë rruga që shkon drejt pazarit të ri, lidhja sheshit Skënderbej me pazarin e ri, është e gjitha për kualifikim. Sapo kemi hapur një kantier të shumë të madh që vërtet aty do jemi tamam si një operacion me bisturi, sepse teatri kombëtar është në mes të një Tirane që është plot me turistë. Erion Veliaj shpjegoi se Bashkia e Tiranës zgjedh muajt e verës për të përfunduar një pjesë të mirë të punëve, sepse njerëzit janë me pushime dhe lëvizjet janë më të pakta.